Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Departamenti Amerikan I Shtetit shpreh shqetësimin se Maqedonia ende nuk I përmbush plotësisht standardet minimale për eliminimin e trafikut të qenieve njerëzore. Në njoftim thuhet se autoritetet e Maqedonisë së Veriut po bëjnë përpjekje të konsiderueshme, por vendi ende nuk I përmbush plotësisht standardet. Përpjekjet përfshin hetimin e më shumë rasteve të dyshuara të trafikimit dhe ndjekjen penale të më shumë të akuzuarve. Fondet u ndan për një fond kompensimi për viktimat, u formua një komision për të gjykuar rastet dhe krijuar një grup të mbijetuarish për të dhënë rekomandime për përpjekjet kundër trafikut, thuhet në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit. Vjen përplasjet në distancë mes partive politike shqiptare në Maqedoninë e Veriut në Prag dhe të zgjedhjeve të fundit vendore. Kandidati për kryetar I komunës Çajirit, Bujar Osmani, në një konferencë për media paralajmëroi një ktesë radikale në menaxhimin e komunës me qëllim të qartë për çrënjosjen e përfundimtare të korrupsionit I cili siç theksoi ai, po e ha komunën dhe po I ha paratë e qytetarëve dhe po I shndron taksat e tyre në përfitime për individ. Një rënje e kalbur që me 19 tetor do ta presim dhe do ta shkatrojmë. E kjo është korrupsioni I thellë dhe I rënjosur në komunën e Çajirit. Korrupsioni po e ha Çajirin, po I ha paratë e qytetarëve, po I ha mjetet për projekte që duhet të jenë në interes të qytetarëve, ndërsa pushtetarët dhe përfituesit pasurohen mbi kurrizin e tyre dhe nga tatimet e tyre. Në fjalimin e tij, Osmani paraqiti dhe planin syri qytetarit, të cilin e vlerësoi si mekanizmin më të fuqishëm kundër korrupsionit. Do ta kthejmë komunën në duart e qytetarëve. Do të themi të gjithë bashkë stop korrupsionit në Çajir. Do të ndërtojmë një komunë që do të jetë shembull për gjithë Maqedoninë e Veriut, moderne, efikase dhe transparente. Unë jam gati, ekipi është gati dhe e di se edhe ju jeni gati për ndryshimin që e meritoj. Kandidati I vlen për Çajirin Izet Mexhiti vjon akuzat ndaj BDI-s për lidhjet me botën serbe. Para të pranishmëve, Mexhiti deklaroi se kandidati I opozitës për Çajirin ka qenë 11 herë në Beograd dhe asnjëherë në Prishtinë. Daka Davidović, pra prej 80 komunave zgjodhi komunën e Tetovës. Kompanitë e kazinove nën tokës serbe nëpërmjet Artan Grupit I ke gjithandej në përvendbanimet shqiptare. Flas për Mozart Admiral që bazën e kanë në Serbi. Radočići me kredite shpejta që ishte protagonisti kryesor I ndarjes së Mitrovicës së Veriut, që u largu nga qeveria e Albin Kurtit u shport me kredite shpejta, vend I ofroi ministri I financave nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Edhe sot pra banka serbe, Alta Banka, vjen nëpërmjet zotit Ahmeti, nëpërmjet familjarëve të tij, dhe kjo flet qartë që kjo nuk është rastësi, po kjo është strategji dhe tash bëhen të qarta edhe pozicionimet pro-serbe të bujarit për Mitrovicën e Veriut. Deklaroi Izet Mexhiti, zëvendës kryeministri I Republikës Maqedonisë së Veriut. Radio 7, zëri pozitiv I qytetit. Sekretari I përgjithshëm I NATO-s Mark Rutte më thirrje për ta mbrojtur më mirë hapësirën ajrore të aleatëve. Duke folur për krah presidentes së Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, Mark Rutte tha se kemi parë gjatë javëve të fundit se çfarë ka ndodhur me dronët në Poloni, MiG-31, avion luftarak në Estoni, por dhe çfarë po ndodh tani në Danimark. And we have seen over the last couple of weeks what happened with the drones in Poland, the MiG-31s in Estonia, but also what is happening now in Denmark. Rutte mbështeti idenë e ndërtimit të ashtu quajturit mur të dronëve për ta mbrojtur më mirë hapësirën ajrore europiane, duke cilësuar atë si gjën e duhur dhe të domosdoshme. So we need to protect our skies. So the drone wall initiative is timely and necessary. Ndërsa von der Leyen premtoi veprime të menjëhershme për krijimin e murit të dronëve. Europe must deliver a strong and united response to Russia's drone incursions at our borders. And that is why we will propose immediate actions to create the drone wall as part of the Eastern Flank Watch. We must move together forward with Ukraine and with NATO. Europa duhet të japë një përgjigje të fortë dhe të bashkuar ndaj depërtimeve të dronëve rus në kufi tan, tha presidenti i Komisionit Evropian. Ministri i Mbrojtjes i Shqipërisë Piro Vengu takon në Varshavë mologun Vlaslej Kosinjak-Kamys dhe diskutojnë fuqizimin e kapitalit njerëzor dhe rritjen e kapaciteteve prodhuese në industrinë e mbrojtjes. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Vengu shpreh se Polonia është një aleat I qëndrueshëm I procesit të antarësimit të Shqipërisë në BE.
Ram dakord për një intensifikim të bashkëpunimit mes dy ministrive të mbrojtjes në dy element kyç, fuqizimi i kapitalit njerëzor dhe rritja e kapaciteteve prodhuese. Mirënjohës Polonisë për mbështetjen e pakurthyer dhe për vëmendjen dashamirëse në funksion të stabilitetit dhe sigurisë në Europën Juglindore, komenton përmes rrjeteve sociale ministri i mbrojtjes Piro Vengu. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.